Bye bye, hajde. Babale. Po, ku je o, për kokë të plakës e unë me fare atë. Je dhe barë se na more në qafë na more. Me këtë lëvizje që na bo. Qa të bërë, Qa e të bo? Ish për zotin, qa bën, si je? Je që për zotë, si je ti? Si dukesh? Me shnetë, me i mirë. Mirë për zotin, mirë që zotin. Familja, i pas mirë. Kishe dalë klepi, jo? Po, ka një 3 ditë. Të fala për shqyre dhe dashnash. Fale pash, faleminderit. Qa bëhet më brazmi? Për zotin ishë dhe, më që sa më për që se këtë qonë. A ka në shans për atë lëvizjen që po atë më folë? Po se di e kismet. Inshallah, inshallah, s'bo zoti mirë. Leon Girl dhe Silvio, se si shikon komentet ti se e ke mendjen të me Nazarin. Qa? Leon Girl dhe Silvi të përshëndesin. Përshëndetje o për kokë të plakës, qa po bën, jini i mirini, unë ka ikur piqka në mëndje, ka hapë kjo mori qirim elektrik, ose qa kërkon nuk e di. Olsi, atë ka bë blok Klevisit, aja vetëm mua profës, a vetëm mua, se s'e di profës. Mos bo blok televizion, valla, se s'ka arsye është. Edhe Gjena bale. Vllai, këtë dorë jam polici mirë. Qa po zhela thjesht? Mirë. E di atë njoni polici mirë, tjetri polici keq. Unë këtë radhë jam polici mirë. Jo, re, ju e gjetët mua betin edhe ti edhe Peqinsi edhe Fabio Lala, besoj se do ta gjej së shpejti. Edhe ti do gjesh. Ti. Jo, Pse Fabiola, qa ka Fabiola, me këtë dhe Fabiola? Me Klevisin, e? Jo, se kam gjetë muhabetin o prof, mu më ka ngel aty. Po babalja, babalja, po Mu më ka bë blok, o vlla. Po na dojë shiva deri me kartë, kështu në telefon, në shumë. Pa, më se ashtu e ka zoti Çela për të në blok 5 minuta, apo i aty ti të kupton, e pastaj heq prapë vetë, kupton. S'ka më të ku do vej, Jo, re, jo, se ka njerëz që hynë, pa. Po që ka njerëz që hyn ka, re, po. Nuk ka ku vej, se ju s'ka ku gjen, e kupton. Jo, se ne Nuk ndrohet buke e vjetër, o profesor. normale, normale be ka qenë. Rildi bën. Prit nga të duash ti, aty do vesh prap. Ke do të Prap ke grosha thua? Ti gjene, ti gjene, sa i drejton sa duzi prap e tremërohet. O babale, molla sherrit ka qenë haveri. Pse? Po punë dënimi haver, te na futen luftë me ta, mo, qyra të natë. O, averi ta boni është kështu. Deshi të Nuk e qishë. gjej mirë, thotë. Po Fabio, u gjej mirë edhe nëse dëgjoj mirë Fabio, jo me ta dëgjosh ti. Sa sa gjej mirë, sa fetër di branca e ta marrë vetë sa thoi. Ja se ta përkthej unë vlla. Fabio, Është udhi djali nuk dëgjohet. Ha, fol shqip thot se nuk po të kuptoj. o vlla, fillimi i sherrit, haveri ishte me Klevisin. Ah, e po mirë tash, fillimi, mbarimi, ore, faji është tim kemi thënë. Nuk ka faj njeri këtu. Problemi është si ta zgjidhim problemin. Tani do të futet babale, mik po haveri. Vjen me Klevisin, edhe për hasa po kron babalja, edhe vjen ai. O babale të përshëndet të Laurenti. Ai ke? Laurenti, të të përshëndet. Laurenti. Ah. O Florian, dhe ere për kokë të plakës, qa bëne? Qa bëne me barkun ti? Po tirash Florentit, o Florent, tirash live-it po se hape. Laurenti vazhdon programi, vlla, është kështu ja, çai i thon që Ka sharë me tekon akoma. Po me tegon ashtu vazhdojnë programin ata, po është kollovar, vazhdon kollovarësin pa probleme. A, thu, a? Po. Po mirë, shi. Edhe babuçi është këtu. Ore babuç. Po babuç, po ku je për kokë të plakës? Po futi lart babuçin atë. E ta pusim Apo babuç. vjen, Ja, po jemi trene. Jo, s'futet dot, jemi tre. Okej, lere, s'ka gjë. lere. Jo. Ti s'futet dot. Po se lejon ta fus dritare, bro. O Florent, po si s'të kam mor burrën, të kam pas ti. Ti në dritare. Ti pas ka adres tre, o vlla. Jo, edhe. Hape live. Florent, Jo, bro, ço Ti pas ka adres tre, o vlla, se të kam pas unë këtë tjetra. Hape Ah, live. okej, ko kjo jo, ti pas ke tre. Po se jemi tre profesor, jemi katër, ti do A bësh se kam disht, për zotin. A se kam disht. E bëm live me 5 veta. Po me live me 5 veta. Qa? Live me 5 veta them, babuçi, op, babuçin, ja ku e kemi babuçin. O, çuna, po si jeni? Ku je, burazer babale? Po babuç, ha, pa ma dres Ku je, ku të plakë, dhe unë Ku je, dhe unë bi gjithë shumë Unë në Gjermani, në Gjermani jam me njerëz jam, po kam kaq kohë të çoja haber, po ja të dal jashtë 2 sekonda për ty se. Me kem këtu haber, Me ke e ke çuar haber buçi? Me ty e profesor, me ke kam çuar? A, po ke çuar profesori rregulli je. Po të them kush pas ka të kur haber ty dhe thot me ke me ke çuar era, o, o Fabio, o Olsi, shiko çfarë është bërë ky. Nuk e harruar profesori. Çfarë bën Pse ke çuar, pse ke çuar haber ti për babalen? e? Po babale, ku je të falë zoti, çfarë po bën? Si je, si të kam? Hiç o vlla, mirë, mirë, çfarë bëhet? Si edhe më larti. Jo, vlla, jo, jam këtej në Europa, ik, hajde në Shqipëri, do vi këto ditë për ja dy javë do ik në Angli. Po po ri që këtej në Gjermania, ja, të janë vetë në Shqipëri, prapë. Po, që po bëhet e vari kajë, i dhe mirë jam i. E mis po vi fare. Po të ban të rritë sot. Ore, nuk do bish dhe unë, jo, e, do të them, do të bësh të Jo, vari kajë. larg qofti, do me, te duam nxjerrim ty që thot. Jo, jo, nuk ta bashtu. Mos ja takse, mos ja takse të vija ty te ty, mos Ka ja i problem, po fole ti, ti, Jo, ore, do të ti të veç të- negativitet ke këto kohë të fundit ti, po s'ke faj ti jo, po. Qa kere buçi? Po qa qa ke, ai thot me kem ke çuar të fala, mua më thot i çoj thot. Po unë të kam thënë 2 miliardë herë, një herë si pas ke çuar apo ti dal autobusit para tani. Jo, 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 jo. Ti the ka bërë dhe bërë gjithë ato herë. Ja dy herë më ka thënë mu kjo, kupton? Po gjithë ato herë, jo. Po vlla, një herë ka pyetur o po time, ore një, ore vetëm një herë ka pyetur, o lera ç'a bën këtu në live, e Më ka kupton? thënë, një dy herë, një dy herë më ka thënë, po, po. Po tani po aq ose sa do të them? o? Ore me Po, të po, gjithë do të po, hapësh telefonin luftë tjere, tjere, o ti 10 krapari me ato syzet e kokëve, të gjithë do të hapësh luftë tjere. Po buçi kujdes, Po me të jo me gjithë do mua. Babuç, të filloj me presion tash, po po e. e kena të betohem. Egra, lere se egra presion. Mos, o vlla. Rri, lem, ore lem, rahat, jam, ore jam po puna unë. Filloj me presion. Po, po, po. E, pajtoj çik çohet, pajtoj çik çohet me zotin Çelo, po se azar me Klevisin e bërë. O çuna, o Olsi, po ju bëj follow te kjo, dash pranoj këtë rand dash jo, se Fabio se ka I bërë. vllai se bëj Ore baçi serioz, ti, baçi Po serioz me këtë adresë falë atë. Zoti dhe unë të kam bërë dhe do të bëj të fala gjithmonë, se çfarë do bën, ky është puna jote, po prapë Po jo bojaxhi, jo një sekond thot Silvi re. E, Silvi thot i thoj këti bojaxhiu, thot të rri Nëse i mirë. kam dhënë llafi për llapun, s'ka faja, hë. Jo po e, pse i e E, vllafin po e dale të era vlla, jo është sarall, unë tash nga Gjermania direkt gjuhët e Silvi, dale avash çik, o vlla, avash. Ore, Buçi do t'i përgjigjesh apo jo re? Gëfondin, gëfondin e ka bërë Silvia se bëj. Olsi, tani po ta shpjegoj vllai, se Ore ka Silvi ndërruar kam të mendje se vjetër e janë njoh të vite. mëdha. Unë citova një ditë kisha pyrë ca shever. Ere babush, babush, thash ty do të fus gjuhën. Mbaje mend po se mbajte llafi do të nxjerr bojën. Tash i më nxjerr bojën, po ja gjiu im, thot, po dale o motra se me furç jam, po dal të vi. O vllai, Hë. mos i mos e lësho fjalën kurse mban dot. Po lere ti qirti madh ti. je. Ika çuna ika ti jeni mirë. Babale hajde të dua shumë. Çuna respekte. O Iku babuçi. Jo, jo. Hapim luftë privat, jo këtu të kam dha, mos u bëj ariqi me mua, mos. Luft në WhatsApp, ma mirë. E, më mirë në WhatsApp, se je ariqi. Se ti kështu do të ngjetësh me na njeri të fillosh, ja kështu babu. Jo re, jo, ri këtu ma më jekë mua re. Qa na tregon ti, na bën si pidhar nuk qitë të Silvi, na atë ka thënë hajde më qiti se qitote? E këte e ke belgje? Kështu qiu si deri po që vrat pundi apo leri me mua këtu po ik. Ja kupton ti e? Ik era dha pa qeni muti ti. Ik fal. Ja shiko kur ti iki tani e vlla, shiko kur ti iki tani se nuk e përballon dot diskutimin. Do iki të ka zhurmë. Është me njerëz. Si ri E, re, tregoje veten e babush, mos u tërpro para shoqërisë, fol. Te qi si mo. vi tu lart janë nxjerrë në live. O vlla, jo qitje nga telefoni, qitje kështu në afër, Po vlla. pse i ke qef këto meme? Vetëm Pse u një sekond. Te mosha, te mosha për qitje nga telefoni je vlla. Po ca nuk ja po u telefon. more me këto po u fande, tash i ke filluar me këto pornografike. Ore vlla, po nuk je, po nuk je adoleshent o për nga telefoni o të kam vlla. Si ke këto muhabete vlla? Po ju i keni pas bërë këtë muhabetin. Po i keni pas bërë mas orës 4 këtë 3 babales, o vlla. Po çuna, e qit muhabetin fare. Po ty ore vlla, ty pse ty pse u bë kështu ty, na go famti ka filluar me këto pornografike, pse u bëre kështu ti o vlla? Ore vlla, do do vesh ta bësh llafin që ke i ke thënë zonjës se po ankohet. Të legjendë që është një babuçi, nga, nga ko fonde, thot ke pornografike. Po ankohet tjetër, a buçi. Po ik ore të martë e mira se jam me njerëz në tavolinë se dëgjova se të mamale thu. Ore, ore, dëgjoj sekondë dëgjore, o vlla. Më dëgjo me kujdes. Alo babuç. Ti prap poshtë re burr. Jo vajza, më një një Silvi vlla, që i ke thënë do video të do të marr shpirtin, po thot që ky as nuk të qi as nuk të lëshon. Vlla, ashtu të qi si deri, unë se kam 200 vite duke qirë, më që bërat punë tjere. Ore vlla, po ashtu thoj ti, po ça thot kjo? Po ti të qake hallin e asaj ti se s'po të kuptoj unë tani ty. Po i bie që kam një shok i cili nuk më jep dot drejtim. Po na qysen të kotë se po përtas të mes njerëzve se ka 200 njerëz në tavë. Pastaj e kam e kam patriote. Oj patriote. Do të çuna ika o babale të puth vllai se jam me njerëz në tavolinë, po do shirr goja, do të çuna ika se jam me njerëz se do më dali boja që në TikTok se i thash po merr plaku, po ik. Ore po Glok, a që besë fjalë, o babale. Këtë fala na Gloku, edhe thot një bejtë fala në mënyrë të veçantë babale, thot ka gjuajtur një tiger në ata, kështu tigrat ta siberian. O Glok. Fale, fale për Gloku. Po ti merri Gloku dhe numrin të marrësh e privat flas me. Po jo, ore, se nuk merret Gloku me mua, vlla, man, rri me zotin Çela, Gloku. Kemi, o vlla, jemi ndarë këtu në TikTok, jemi bërë me ekipe. Çlidhje Pse kemi pas kundra Glokun në? Po, ore, ça thua ti po Gloku të Çela, ore? Ore Gloku komentote ka unë Fabio dhe fitoni lojën thotë. Ore, Gloku ka adresën Napoli njësh. Ah. Bravo, edhe suporton Klevisin kur los kundra nesh, e kupton ti? Po jo, Glok. është shumë. Po si ore Glok komentoshe kë me, me adresën Glok ka unë. Po hajde, thuaj tjetër, jo mua. Jo, pas ka Napoli X, jam gatërruar. Napoli X, jo nish, Napoli X ato e di dhe unë. Se është ai bra. Si jo nuk është ai jo vlla. Ai e ka Napoli, ai e ka Napoli XX. Jo, X, ore, X. po, ai është re. Jo, jo, se ka Napoli X, o profe, ka Napoli X. Plus. Napoli njësh janë nga tjetër, Napoli X e ka Gloku. E po mi që ka ndarë bra. E ka gjithë me rimon nga Napoli nish. Dhe në ndonjë Thirrni zotin Çelën, thirrni zotin Çelën se atë kërkon babalja. Olci mund ta fuse, se Olci... Ore, Olci, merrem telefonin i thoj të kërkon babalja. Vlla të vitë flasi me babalën, s'ka punë me ne tjerë, të kupton. Po, hajde thoj kërkon babalja dhe kërkon babalja. Ku është? Po zoti Çela, po na dëgjon po do live se do të flasi babalja, vlla. Unë e profesorist flasim, vlla, s'ka punë me ne. Ore, s'ka punë ai. Nuk është live. o. Je po merre një çik telefon e thoj, vlla, futu çik live se do të flasi babalja. Po merr në telefon Olci. Po, Mund të problem. Po ty edhe për live e zai dhe ku e zai. Nga do thej, të ka kokën. Live është, më live është, live. Aty rri dëgjon shikon. Ça bëhet, ça bëhet. Jo, jo, thuajni të hynë në live. Ti thoj dikush në privat, hyr në live edhe të të lidhet me Nazar. Live është o prof, komentuesit thënë live është. Jo, se s'është live. Jo, Po, nuk mirë. është. Është Nuk live. është live. Ja ti shkruaj unë thotë Silvi. Iga unë natë me mirë, kalofshi mirë, thoj lëvizit natën se sa është ora profesor? Ashtu është një muhabet, 9 12. 58 aty. E po mirë pafshim. Mirë u pafshim, fratelo. Hajde, hojt, Fabio, çuna, goca, çaj në të bos gjëra, pra, Po, pra, po, ika. Po, baba, le gjithë mirë, Forca. Respekt. Oj, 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 oj. Ja dhe babalja ka që ishte iku. Ere, profesor, ku jeni e dha? Ere, lungo, ku jere, vlla? Nuk u dëgjoj. Si ka pa antena. Dha, Qa të ka hyrë në vjeshte, vlla? Qa të ka hyrë në vjeshte? Qa kere, lungo? ore nuk u dëgjoj. Po qa kere, lungo? Ku të ka hyrë? Se nuk po... Nuk u dëgjoj. Ku të ka hyrë? Nuk u dëgjoj juve. Po qa... Unë i them ku të ka hyrë e i S'u dëgjoj. E, Pse nuk na Ku të gjan? ka hyrë, vlla? Ma na i bëj me shenjë, ku të ka hyrë?